Fushatën për zgjedhjet e pjesëshme vendore në Dibër, kandidati socialist Muharrem Rama e zhvilloi në Peshkopi, ku u prit nga banorët e lagjes Gjok Doçi. Si tregojnë pamjet e siguruara nga zyra e shtypit të Partisë Socialiste atje, Rama premtimet për banorët e Peshkopis i kishte konkrete. Bëjmë rekonstruksion e gjithë fasadave të kësaj lagje, dhe bëjmë asfaltimin nga e para të gjithë rrjetit rrugor të bashkisë dhe qytetit Peshkopis. Të bën me ndriçim dhe me të krijojmë kushte sa më të komode, sa më të mira për kalamajt që s'kan ku lujnë, s'kan ku lëvizin, si dhe për moshën e tretë. Në programin e tij elektoral, Muharrem Rama premton zhvillim të infrastrukturës së qytetit e përtej.